Sikur Beatles të kishte një pjesëtar të pestë, ai të ishte katunar, do të ishte padyshim Bez Kallaku. Aktori simpatik i humorit ka imituar foton e famshme të Beatles kur djemtë ecin në vijat e bardha në të njëjtin vend si ata. Vetëm se e ka bërë në stilin e tij personal, ashtu siç thot edhe ai vet, me hap katunari. Fjalët e dyshimta të Kozman, i cili i uroi të gjithë fansat që ky vit i gjente me shoqëni të mirë, nxitën zërat për një përçarje të Baba Stars. Sidomos mjaftonte ajo, Mike ka bërë një postim që i hedh edhe më shumë benzinë zjarrit. Për mua je zog i lirë, kështu që ciu, të jenë këto fjalë një kundërpërgjigje për Phoenix Boyn? Një tortë e veçantë për një djalë të veçantë, Gjiko, The Fly Boy, ka festuar sot ditëlindjen e tij të 25 dhe natyrisht që kjo ditë nuk mund të kalonte si një dosido. Ai ka festuar bashkë me një tortë shumë të veçantë me 4 kate dhe e gjitha në ngjyrë ari. Vrasimendje në është, po aq e shijshme sa ç'duket e bukur. Raperi Mozik duket se e ka vendosur të kaloj ditët e para të këtij viti me njerëzit më të rëndësishëm për të. Ai ka publikuar një foto bashkë me prindëritin dhe mbi shkrimi që i ka vendosur asaj vlen sa për 1000 fjalë, me bab e nën, si me diell e hën.